Sërish bashkë të dashur miq në 20 minutë tonë të fundit ku të ftuar kemi njerëzit e shtëpisë. Kështu që ndihem shumë komode për ta bërë këtë bisedë në fundit. Kënaqësi që të kemi Fiorella Beleshin, gazetare e Radio Televizionit Ora, si dhe Dite, gazetar i Radio Televizionit Ora. Ç'është e vërteta, marrëdhënia me kolegët jo për fasad, po unë të paktën personalisht dhe Besi e gjithë ne të stafit të Dite kemi shumë të mira, kështu që është kënaqësi vërtet që t'ju kemi këtë mëngjes. Përpara se ne të kalojmë tek pyetjet tona, kemi përgatitur 2 inserte për secilin nga ju. Edhe kthehemi pas pak. Everest dhe Fiorella, në fakt protesta e kaluar kishte nga oranews zbulim më të madh të mundshëm në terren që kishte ndodhur ndonjëherë. Dhe duke parë statistikisht se çfarë ndodhte vetëm në faqen e Facebookut të Oranewsit, ka pas një numër jashtëzakonisht shumë të lartë ndjekësis në kohë reale. Domethënë interesi ka qenë jashtëzakonisht shumë i madh. Dhe jo më kot neve sot po flasim me ju sepse ju keni qenë atje dhe ju keni parë çdo gjë me sy tuaj dhe patjetër që duam t'ju pyesim për sa i përket kësaj proteste. Pra për vitesh ju jeni në terren, mund të na tregoni për këtë eksperiencë të fundit? Duhet theksuar se Radio Televizioni Ora është një eksperiencë gjerë për sa i përket mbulimit, kryesisht mbulimit të ngjarjeve të vështira. Për faktin edhe sepse ka një staf, nuk kemi vetëm ne gazetarët e terrenit, por ka një staf të gjerë, teknikësh, operatorësh, teknikësh transmetimi dhe redaktorësh, është një staf teti gjerë që ka padyshim sjell një sukses të padiskutueshëm. Duhet theksuar se protesta e fundit në fakt ishte një eksperiencë interesante, jo vetëm për ne gazetarët e terrenit, por të gjithë pjesën e stafit të Radio Televizionit Oranews dhe si çdo protestë tjetër, duhet theksuar se të paktën nga eksperienca ime në terren, kjo mund të jetë protesta e 600 ose 700 që kalojmë. Edhe në Radio Televizionin Oranews, sepse duke marrë parasysh forcat politike kanë protesta permanente, duhet theksuar, të një pas njëshme. Gjithsesi duhet theksuar se ishte një moment interesant edhe për faktin se tashmë macit e audiencës janë bërë më evident, janë bërë më të pranishëm në mediat vizive dhe suksesi është më i madhshëm. Dhe shpresojmë dhe të paktën nga të gjitha dhënat që ne morëm ishim të suksesshëm dhe arritëm të transmetonim atë se çfarë realisht ndodhte në terren për qytetarët. Në gjitha mënyrat, përfshirë dhe dronin, përfshirë dhe gjithçka tjetër, ose kamerat ku ju keni tentuar të hyni gjithkohës për te gardhit, nuk e do të guximin tuaj si që ishte duke kuptuar. Për merr turma kur janë në protestë, po përveç gazetarëve që ishin këtu në Tiranë, përveç operatorëve, teknikëve të lidhje direkteve, ishin dhe gazetarët në rrethe që përsollin lajmin që në orët të para të mëngjesit kur protestuesit po vinin drejt Tiranës. E përcollën me mënyrat më të mira, kishim të shpërndarë në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Gjithashtu në Tiranë të gjithë gazetarët ishin të shpërndarë në seli qendrore të partive politike, siç është PD-ja, TLS-ja. Kishin deklaratë ta kishit prapë në kohë reale. Po ta kishim në kohë reale. Kishim një organizim të punës për që tamam të edhe për këtë duan të falenderuar redaktorët që ishin këtu, bashkë me presidentin që i kishte besuar, drejtoreshën që i kishte besuar gjithçka, gazetarëve që kishte në terren, redaktorëve që kishte këtu. Transmetimi ka bërë një punë fantastike sepse ne mund të bëjmë, unë kam punuar për shumë vite në transmetim, gazetarët në terren mund të bëjnë një punë shumë të mirë, në qoftë se regjizori që është ulur aty nuk kap momentin e duhur, nuk kap, ashtu si kur jeni ju në studio, nëse ti bën një veprim, nëse regjizori nuk e kap, atëherë e ke bërë kohë sepse nuk del në transmetim. Është e vërtet, pra është puna zinxhir. Absolutisht. Po si është punosh në terren në vendin tonë? Është një pyetje për të dy ju, edhe dua eksperienca të ndryshme se për shembull në rastin e protestës së fundit ishte edhe ai gazi lotësiellës që e bën më të vështirë edhe komunikimin dhe sigurisht mund të prekte këdo nga ju. Filloj me Fiorella ja 2 herë të iku zëri. Më iku zëri. Tregojmë eksperienca të ndryshme. Nisim nga kjo më e fundit. Everesti ka më shumë eksperiencë. Everesti ka më shumë eksperiencë me protestë sepse ka shumë vite në terren. Unë kam rreth 1 vit që jam në terren. Kjo protestë ishte çike vështirë. Pasi ashtu siç thatë ju në fillim, të merr turma me vete për edhe ajo dëshira që ti je sa më afër lajmit të transmetosh gjithçka. Edhe unë shkova sa më afër derës së kryeministrisë bashkë me protestuesit për shkak se ato po shemnin pjesën e Korpullës për të cilën reagoi dhe për vetëm gjë që reagoi dhe kryeministri.
Në ato moment të gaz lotësielës, ishte shumë e vështirë që ti do të raportoje për situatën çfarë po ndodhe, por një moment shikoje të gjithë, ishte biles një nga momentet më të vështira kur kemi parë kolegun ton të emisionit të Dritan Hilës, që ai nxjerr të shkum nga goja, kishte rënë gjendje të fikut. Po dhe unë po e gjëroja në atë. Po gjëroja në atë moment dhe shikoja që ai nxjerr të shkum nga goja dhe ishte shumë e vështirë sepse ti do të bëje detyrën si gazetare për ta nxjerr atë për ta transmetuar. Gjithashtu ishte një moment shumë i sikleshëm për shkak të vuajtjes së atij, por kishte edhe shumë të tjerë, ishin dhe policët që kishin efekte nga gazi, ishin gazetarë që edhe ti në atë moment edhe do të transmetosh, por edhe je për ballë rrezikut, edhe në momentin mua më iku zëri për shkak se nuk kujtohet. Kjo pjesa sepse kam qenë për lajmin e fundit i te kalon të gjithë këto. Everest do flasë ti siç di ti se Fiorella do të vetën. Ke shumë vite. Për shkak se unë doja të raportoja, po edhe gazi më kishte bllokuar dhe nuk raportova ato. Flisti Fiorella dhe Fiorella ishte ja se kolla ikte zëri. S'kishte faj. E imagjinoj domethënë çfarë ndodhte edhe kur e kemi parë nga droni pamjen pra që moment që i dhe gazi, njerëzit hiknin nga ajo zonë aty, duket e të mërshme, sinqerisht. Gjithsesi, por është një eksperiencë që të ndihmon shumë. Të ndihmon shumë profesionalisht. Çfarë nuk të vret të bën më të fortë, kjo është po, është vërtet. Everest, po, nëse nuk e. Jo, absolutisht, do të them vetëm këtë që ora në situata të tilla në protestë është një ekip fantastik. Jo vetëm në protestë, jemi. Po në situatat e tilla që janë emergjencë, sepse ti nuk është parashikon se çfarë do të ndodhë. Dhe është i angazhuar dhe është i kanë rregulluar gjithçka që ti jesh aty. Ishin shumë gazetarë që ishin në terren ato ditë përpara kryeministrisë. Super punë ora. Bravo. Po Everest? Duhet theksuar se ne gazetarët, kryesisht gazetarët e terrenit, të cilët prekim terrenin, leksioni i parë i gazetarisë është që të zhvishesh nga emocionet. Por në raste të tilla, kryesisht kur ka turma, kur ka, mund të themi, dhunë, kur ka një pjesë të qytetarëve të cilët shtyjnë, afrohen, gazetari donë bëhet pjesë në kuptimin që edhe me idenë për të kapur lajmin e fundit dhe kështu ka ndodhur me ne në gjitha protestat. Do të thënë, jemi me idenë për të kapur lajmin e fundit, por harrojmë ndonjëherë edhe mënyrën se si duhet të ruash veten apo mënyrën se si të transmetosh. Gjithsesi duhet theksuar fatmirësisht ka pas incidentet vogla, por në përgjithësi është menaxhuar shumë mirë situata dhe duhet theksuar se kalojmë për tek sajt. Media shqiptare, me që më pyete për terrenin, është vështirë të punosh terren. Duhet theksuar se në përgjithësi gazetaria shqiptare është pak gazetari, duhet themi, të paktën në leksionet e shkollës dalin me një lloj gazetarie teorike dhe mungon pjesa e një trajnimi në terren. Unë kam mbuluar dhe 21 janarin, kam qenë në fillimet e mia të gazetarisë, 21 janarin e hershëm. Ishin vetëm gazetarët e mediave shqiptare të cilët nuk ishin shenja treguese, nuk ishin maska mbrojtëse, nuk ishin, po themi, të gjithë. A ti po thua duhet përgatitesh njësoj si vendi ku ti po shkon? Ku po shkon? Po të shikosh të paktën në protesta ku ka pjesëmarrjet mediave tuaja, të gjithë janë me shenja treguese, shumë jo vetëm Beijing, kanë veshje të cilat janë për protesta, kanë masa mbrojtëse kundër gazit, kanë të gjitha ato pajisje të cilat atyre ju duhet që në pikë pari të mbrojnë veten e tyre. Everest, më falë, për 21 janarin të zhdash dhe një antiplumb. Po, këtë ka protesta. Këtë kanë protesta qytetare dhe kryesisht protestat të cilat në një farë forme paralajmërohen për të dhunshme. A mund të bëjmë një krahasim, Everest, me që ke më shumë vite të protestës së 21 janarit dhe protestës së fundit që ndodhi? Mund të bësh ti si gazetar eksperiencën tënde? Nuk mund të bëj një krahasim për faktin se duhet theksuar në fakt, ndoshta edhe për mënyrën se si policia e menaxhoi të gjithë situatën e protestës së 16 shkurtit, kishte dhunë institucionale, pra kishte një farë dhune, një mllëf të qytetarëve të cilët e shprehen te godina e kryeministrisë. Nuk mund të them që kishte një konfrontim mes individëve, pra protestuesve dhe policisë, dhe në këtë pikpamje ishte e ndryshme. Pra kishte dhunë institucionale, pavarësisht faktit se policia hodhi gaz lotësielës dhe duhet theksuar që ndoshta e tejkaloi masën e hedhjes gazit lotësielës dhe jo vetëm, por nuk mund të bëjmë një krahasim për faktin dhe për mënyrën se si u zhvillua e gjithë ngjarja dhe për faktin se ndoshta ndryshe nga 21 janari liderit e opozitës ishin sheshe dhe kjo e bonte pak më të kontrollueshme protestën, pra edhe mënyrën se si fakti që po themi kryetarët e partive kësaj ere ishin në shesh, dhe herën e kaluar ishin në kafe.
Paktën kështu është folur deri më tani. Po të shikojmë protestet 16 shkurtit. Ka ndryshim, domethënë turma u la e lirë, ndërkohë që ti thua turma nga ana tjetër këtej nuk është lënë e lirë. Nuk është lënë e lirë edhe për faktin duke marrë parasysh edhe pse u tentua që të ishte një protestë pa qytetarë, që me idenë që zërin e kishin qytetarët dhe për gjithçka vendosin qytetarët, po të bëjmë një lloj analize, në fund të protestës ishte vetë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha që vendosi mbylljen. Që mbylli, po, e kuptoj. Që në një mënyrë apo tjetër ti thua që e mbylli si protestë komplet. Gjithsesi, si vlerësoni situatën politike aktuale? Se ju keni zgjedhur për raportim politikën. Tani je për raportim Fiorella për partinë? Nga muaj që vjen. Për Partinë Socialiste. Okej, ndërsa Everesti është për Partinë Demokratike. Pjesën dhe djathtë. Okej, pjesën aktualisht për opozitë. Aktualisht. Po, si është? Pse keni zgjedhur politikën? Nga që unë kam punuar shumë vite në transmetim, edhe politika përbën lajmin kryesor. Në çdo media, sidomos në informative, politika prodhon më shumë, ti je më angazhuar, ti ke më shumë informacione rreth asaj dhe mua më ka tërhequr më shumë drejt kësaj edhe sipas ambiceve të mia mendoj që kjo është ajo që duhet të ndjek. Nuk e di nëse do të bëj edhe kulturën dhe socialen, pavarësisht se edhe mund ta bëj, por çështja është politika është ajo. Situata sot është e vështirë. Është e vështirë për shkak se kanë hyrë në lojë të gjithë aktorët. Është Partia Demokratike që lideri i opozitës që ka kërkuar djegjen e mandateve, ka propozuar të gjitha aleatëve të saj dhe kanë rënë dakord që djegjen e mandateve, është Partia Socialiste e cila ka thënë që nuk do të ketë zgjedhje të përgjithshme të parakoshme, nuk do të jap dorëheqjen kryeministit Edi Rama, gjithashtu janë ndërkombëtarë që i kanë kërkuar opozitës që mos të djegin mandatet, ka kërkuar. Ne themi djeg, po dorëzoj mandatet. I ka kërkuar deputetëve të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për integrim që mos i dorëzoni mandatet, mos merrni mos dëgjoni fjalën e liderit tuaj, mos i dorëzoni mandatet pasi kjo cënon demokracinë. Gjithashtu sot dua t'ju kujtoj që presidenti i Republikës ka thënë që ekstremet në politikë dëmtojnë demokracinë, kështu që opozita duhet bëjë një hap prapa, por dhe mazhoranca duhet bëjë 2 hapa prapa. Kanë hyrë të gjithë aktorët në lojë, besoj që kur hyn ndërkombëtarë gjithmonë ka një lloj marrëveshje. Por më shumë dhe dorëzoj apo jo mund të përgjigjet Everesti është më pranë opozitës. Everest dje deklarata e Shtetit Bashkuar të Amerikës, deklarata që po themi goditi më fort atë çfarë po ndodh aktualisht, është deklarata e cila u mbaj përpara se të bëj mbledhja në Partinë Demokratike dhe të vendosë edhe nga Këshilli që të dorëzoheshin mandatet. Pra janë 2 institucione brenda Partisë Demokratike që kanë vendosur mandatet dorëzohen. Sot do të mblidhet forumi më i lartë i Partisë Demokratike që quhet Këshilli Kombëtar, pra është forum më i gjerë i cili përbëhet nga gjithë strukturat kryesore të Partisë Demokratike, por duket se është rrugë pakthim. Duket se është rrugë pakthim për faktin se tashmë duhet theksuar se Basha, zoti Basha, ka dhe presionin e brendshëm për faktin se të paktën artikulimi politik arriti ekstremet edhe para protestës, por edhe në protestë, edhe sjellje dhoj edhe vendimarrja për djegjen e mandateve ishte për shkak pra të atij presioni qytetar, kryesisht qytetar opozitar, por edhe për shkak të faktorit brendshëm. Të paktën të gjitha burimet që janë të sigurta, bëjnë me dije që nuk do të ketë tërheqje. Pra, është vendosur djegja e mandateve, madje sot përcaktohet edhe mënyra se si të gjithë deputetët, pra do të gjetë mënyra më kushtetuese dhe më ligjore, edhe për faktin se ka një procedurë parlamentare për mënyrën se si dorëzohen mandatet. Nesër paradite, pra, kur edhe kanë thirrë protestën, pritet që të gjithë deputetët në mënyrë individuale të shprehin vullnetin për lënien e mandateve, pra është rrugë pakthim. Do ketë njerëz që do dalin nga linja? Ka njëri ka dalë. Është deputeti i Lëvizjes Socialiste për integrim, zoti Lefter Koka, i cili shprehur kundër dhënies mandateve, por të paktën siç është zhvilluar e gjithë situata politike, për Partinë Demokratike nuk është çështje se do të marrin mandatin persona të tjera apo jo. Ata theksojnë se ky është një çështje e vullnetit politik. Pra është vendim i vullnetit politik dhe një vendim moral i opozitës, duke theksuar se nuk mund të ketë një parlament, pra nuk mund të ketë një opozit fasad dhe një parlament që sipas zotit Basha tashmë kontrollohet nga banka. Në fakt, thotë që parlamenti përbëhet nga 140 deputet, dhe unë nuk e di se si kjo shprehje të shkruar. Ka interpretim. Ka interpretim se deputetët e mazhorancës i kemi pyetur për shkak se si mund të funksionojë një parlament pa opozitën. Ato thonë që është legjitim pasi ka 50+1 vota, ne i kemi votat, pavarësisht se për 84 për ligje që kërkojnë 84 vota nuk i kanë, por as me opozitën sot. Dua të shkëputem pak nga politika, pse? E di pse se qëllimi i ftesës është për lodhjen tuaj në terren. Kështu që shkëputemi pak nga politika edhe nxjerrim në pa më shumë punën që ju bëni
që është vërtet shumë e vështirë, që është vërtet shumë e vështirë, jo fizikisht, se sa është e vështirë për gjitha kushtet ku operohet në Shqipëri. Kështu që kalojmë pak tek ju, shkëputemi nga politika, në fund fare do e marrim vesh sigurisht të raportuar nga gazetarët e televizionit Ora se çdo të bëhet. Tani kemi protestën e radhës që do të jetë ditën e njëjtë në mos gaboj në orën 10. Nesër, po. Nesër. Jeni përgatitur për nesër me këto gjërat kundra gaz? Kjo është gazetaria që punë, po e don e bën, po nuk e don, nuk e bën. Mos e bëj fare, po nuk e do. Mos e bë fare, hiç dorë. Në qoftë se mendon që është e punë e lodhshme, nuk bëhet. Është e vërtet, po unë nga që jam moderatore kam të lehtë. Po me pasiona. Me pasion, vjen keq, nuk do e bëja kur. Më fal, si e përgatitur për nesër Everest? Do vi pas pak ditë. Duhet theksuar se ne që jemi afër politikës marrim edhe vesh në mënyrën se si zhvillohet dhe do operohet, e kemi këtë privilegj të theksuar. Ndryshe nga kolegë tanë, të themi të vërtetën, sepse ne kemi një pjesë, ne përfaqësojmë një pjesë shumë madhe të kolegëve të Vora. Ja, ta dëgjojmë. Masat i kemi marrë që t'jetë një mbulim sa më i gjerë që qytetarët të ulen dhe të informohen para Oranewsit. Pastaj pjesa tjetër është këto maska, këto gjërat i ke marrë me? Do t'i marrim nesër gjithë. Po, duhet të themi një gjë për të protestat që ndodhi të shtunë. Në momentin që është vështirësie, janë efektivet e policisë që të mbrojnë, ka pas shumë raste kur të mbrojnë, ka raste protestuesit kur mendojnë që kur shihun që ti je gazetare, të lëlirojnë rrugën, të kalosh, ashtu si edhe gazetarëve që i kishin rënë të fikët, i ndihmuan, i kanë marrë nga një vend, i kanë ndihmuar për të çuar drejt ambulancës, pasi ambulanca nuk mund të brenda. Kështu që ne pak a shumë jemi më shumë të mbrojtur se protestuesit. Çështja se ne do të raportojmë, situata asnjëherë nuk i dihet se si do Ka dhe momente kur sulmohesh. Po, absolutisht, ka dhe momente që sulmohesh, po ndonjëherë qytetarëve ju dhëmb edhe e vërteta. Ndoshta ti ke thënë një të vërtetë që atyre s'u pëlqen dhe kur shohin logën thënë këto që thonë që ka raste që edhe sulmohesh. Përgjithsisht ne mbrojemi, po ka raste që sulmohesh, ka raste dhe kolegë që ndoshta janë më shumë televizionet varet edhe nga politika editoriale që kanë dhe sulmohen kur e shikojnë që ti po thua diçka që ne s'po e bëjmë, ose kur thua që ne po filmonim atë ditë që protestuesit po shkonin drejt derës së kryeministrisë dhe po gjuanin me gur, edhe shikonin mos na filmo, e kupton? Po mirë, po rivaliteti me gazetarët e tjerë? Të gjithë janë për të kapur momentin e dur. Për të kapur moment, po absolutisht. Po mos ketë, nuk ka as konkurrencë, as nuk ka një më i mirë, ose një televizion më i mirë, ose një televizion më i shikuar. Gjithmonë ka. Sa mirë që s'punojnë në terren. Është e ngjashme me ato shifrat e shikueshmërisë. Është e bukur gjithsesi. Të gjithë projektojnë terrenin kur bëhen të gjithsesi. Speaker ose drejtuesi e emisionit më i mirë? Një marrë. Unë u kënaqa. Faleminderit për ftesën. Dy gazetarë shumë të mirë, në radhë të parë në komunikim, edhe sigurisht dy gazetarë që raportojnë sakt, dhe kjo është më kryesorja për mendimin tim, të themi lajme të sakta dhe jo të rreme. Faleminderit shumë Fiorella Beleshit dhe Everest Dite, kënaqësi shumë e madhe për këtë mëngjes. Ndërkohë që të dashur miq ne kemi përrritur në fund, sigurisht do t'ju lëm ta kemi sërish nesër në orën 8 të mëngjesit. Deri atëherë kalofshi mirë.